Në fakt, doja të ndaja edhe detajet të tjera sa i takon, jo vetëm kësa qështi, për cilën do diskutojmë një panel në vijim, por edhe zhvillimeve sa i takon gjithçka e ndodhi në manastirin e Deçanit, që zyrtarisht i përket Serbisë. Urdhri i qeverisë së Kosovës për t'ju regjistruar manastirit të Deçanit 24 hektar tokë për rreth është veç pjesa e pare planit të këtij manastiri që synimet duket se i ka shumë të mëdha. Mediat kanë kuptuar nga burime edhe brenda Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Komunës së Deçanit dhe institucioneve të tjera se qëllimi që tashmë po realizohet i manastirit është përvetësimi edhe i vendit të quajtur Kulla e Qelis, që është plot 2 kilometra 100 metra larg manastirit të Deçanit dhe praktikisht përfshin rreth 70% të pjesës që është përcaktuar si zonë veçante mbrojtjes me ligj me të njëjtin emër. Për të pasur një ide më të qartë se çfarë hapësire është kjo, 24 hektarët e marrë me vendim të qeverisë pas procesit gjyqësor janë pjesë jashtëzakonisht shumë e vogël. Nëse shihni faktikisht të gjithë, po themi ilustrimin e edhe në këtë hartë, mund të arrini të kuptoni edhe hapësirën. 24 hektarët e marrë me vendim të qeverisë. Janë këto 24 hektarët në fund të zonës së rrethuar me ngjyrë të verdhë, pas emrit të manastirit, ndërsa nga manastiri e deri te pjesa e quajtur Kulla e Qelis është zona tjetër që po pretendon manastiri të marri. E gjitha kjo zonë e veçantë mbrojtur ka hapësirë prej 839.6 hektarësh. Sipas informatave të marra nga Ministria e Kulturës, tek Kulla e Qelis janë gjetur disa gërmadha që sipas ekspertëve dhe arkeologëve është e mundshme të përcaktohet me saktësi që bëhet fjalë për një objekt të ndërtuar mes shekujve 4 dhe 6. Por manastiri po i pretendon si të vetat, përkundërse vet është i ndërtuar në shekullin e 14, mes viteve 1321-1330 në kohën e sundimit të Deçaneskit. Po ashtu, është kuptuar se klerikët e manastirit kanë gjetur përkraje për pretendimet e tyre tek ndërkombëtarët. Umniku dhe një ambasadë huaj tashmë kanë siguruar donacion për manastirin që të filloj riparimet në atë pjesë, është thënë nga burime brënda ministrisë. Pretendimet e manastirit janë përqafuar si pas burimit, për shkak se gërmadhat e objektet të vjetër janë gjetur në brëndi të zonës mbrojtur dhe me ligjë për këto zona thuhet se qëllimi është të sigurojnë mbrojtjen e manastireve ortodokse serbe, kishave, vendeve të tjera fetare, si dhe vendeve historike dhe kulturore të një rëndësie të veçantë për komunitetin serb, si dhe për komunitetet e tjera në Republikën e Kosovës.